selamu alaikum, alaikum selam, sa ditë duhet agjëruar në lidhje me Ashuran? Sa ditë duhen agjëruar në lidhje me Ashuran? Ashuraja, sikur se e dini, është dita e shpëtimit Musait alayhis salam. E shpëtoi Allahu madhëruar prej Firaunit. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e ka pas agjëruar Ashuran. Faktikisht e ka pas agjëruar dhe para se të mbrinte në Medinë, dhe ta merrte vesh se në atë ditë ka shpëtuar Musai. Thotë Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e kanë pas agjëruar edhe Qurayshët, dhe ka pas agjëruar edhe profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe atë ditë vishnin Ka'ben me petkun e saj. Në ditën e Ashuras. Pastaj kur mbriti profeti sallallahu alaihi wasallam në Medinë, pyeti jeti që futet duke agjëruar dhe i pyetën dhe thanë që ajo është dita e shpëtimit Musait. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam e pa që është më parësor të agjërojë ai se sa që futet. Dhe i dha këtij agjërimi një tjetër kuptim. Më vonë, në kohën e fundit profetit sallallahu alaihi wasallam, para se të vdiste, shkojnë disa muslimanë dhe ankohen. Kjo është një vepër që e bën ehli kitabit. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, në rast do jetoj vitin tjetër, do shtoj edhe ditën e 9. Do shtoj edhe ditën e 9. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk jeton vitin tjetër dhe atëherë një po gjykimi ngelet. Pra ai vetë nuk ka agjëruar ndonjëherë ditën e 9, por gjykimi ka ngel dhe kanë agjëruar tjetër poshtë pas tij. Kështu që profeti sallallahu alaihi wasallam disa vite ka agjëruar vetëm 10. Një vit para se të vdiste vendosi të agjëronte edhe çtonte edhe ditë tjetër dhe që ishte dita e 9. Ky është hadithi i ditës 9 që ka shtuar profeti sallallahu alaihi wasallam, është hadithi që ka transmetuar Imam Muslimi. Dhe është hadithi më i saktë. Tani po nga Ibn Abasi, është i njëjti transmetuesi këtij hadithi, janë transmetuar edhe dy transmetime tjera me pak ndryshime. Dhe ja çfarë thot Ibn Abasi në dy transmetimet e tjera. Thot se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nëse do jetoj më shumë, do agjëroj një ditë përpara ose një ditë mbrapa. Kështu çfarë dallimi ka këtu tani? Shtimin ose një ditë para ose një ditë mbrapa. Kurse në një thënie tjetër ka thënë agjëroni një ditë përpara dhe një ditë mbrapa. Sipas të dytës, pra lejohet ose njëra ose tjetra, ose një para e ka ligjëruar profeti sallallahu alaihi wasallam, ose një para ose një mbrapa. Kurse argumenti i tretë thot të dyja. Mirë po, këto dy hadithe, përveç transmetimit Muslimit, që t'i japim pak shtjellim kësaj pra, transmetuesit e tyre nuk janë transmetues si thosh të fortë në memorizimin e haditheve. Dhe kjo është shkenca e hadithit, që merren me to dietarët. Dhe me të krenohemi, sepse nuk gjen si kjo në asnjë fe tjetër. Të trajtohen fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam në këtë mënyrë. Fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam kush i ka prur tek ne? I kanë prur transmetuesit. Transmetuesit a janë njerëz që mund të ngatrohen ose mund të shtojnë diçka nga pakujdesia? Po, njerëz janë. Atëherë, sipas si veprojnë dietarët në këtë rast veprojnë në këtë lloj mënyre. Kur gjen një hadith që transmetuesit e tij janë të dobët, kur ndërshton një hadith që transmetuesit e tij janë besnik dhe të fortë në memorizimin e haditheve, atëherë thonë se ky që ka transmetuar, pra ky hadith që ka transmetuesit e dobët, është hadith i dobët dhe nuk merret përpas. Dhe ky bile, domethënë në gjuhën e hadithit quhet hadith munker. Dhe ky është hadithi munker, është hadithi më i dobët në shkallën më të fundit të dobësisë, kur një transmetues i dobët kundërshton një transmetues që është i fortë. Një transmetues që është i fortë. Dhe kështu ka gjykuar Sheh Albani Allahu mëshiroft, se dy hadithet që përmendet ose e 9-ta ose e 11-ta, ose të dyja bashkë, janë hadithe dobta dhe i vetmi hadith i saktë është të agjëroj
ditën e 9. Ditën e 9. Dhe ky është edhe mendimi i Sheh Albanit, Allahu mëshiroft, dhe sipas këtij mendimi kam ecur.